Qardaku rikthen Bylisin tek fitorja. Fitorja edhe për skuadrën e Erzenit që nuk di të ndalet. Ja del në frymën e fundit skuadra e Korabit, ndërkohë që një fitorje e rëndësishme vjen për skuadrën e Turbinës që pozicionohet në vendin e 4 në transfer të përball Breslidhjes. Fiton dhe Pogradeci përball Apoloninës në javën e 11 të kategorisë superiore, ndërkohë që Lushnja gjen një barazim në transfer përball Burrelit. Për këto edhe gjithçka tjetër ka ndodhur në kategorinë e parë të futbollit. Për javën e 11, por edhe për javën e 10, e cila u luaj gjatë mesjavës që lan pas, do të diskutojmë sot në emisionin e HÖNA SPORTIVE. Ju përshëndes miq, mirë se vini drejt për drejt në RTSH Sport, do të jemi së bashku për 120 minuta për të folur për gjithçka ka ndodhur në kategorinë e parë të futbollit. Pa humbur kohë, do të nis prezantimin e të ftuarve. Mirëmbrëma Elton Marini. Përshëndetje. Gjen fitoren skuadra Erzenit, dy fitore radhës, ndërkohë që Bylisi rikthehet tek fitoria pas hapit falc në mesjavës. Gjithsesi tashmë nuk është më me statusin e të pathyeshmit skuadra e Bylisit. Bëhet më e bukur gara, diferenca është plus 5. Patjetër, kemi theksuar që edhe pse Bylis dhe Erzeni kanë një hap më tepër se të tjerët, ndoshta në një rrëshkitje e themi këmbës gjatë ndeshjeve të këtij kampionati, i bën mirë bukurisë dhe garat sepse jep mundësinë edhe skuadrave të tjera që të kapen me pas ëndrrës për të ngritur në kategorinë superiore. Ajo që shoh unë është dhe panorama e goleve, ndryshim edhe nga javët e tjera, ndoshta ajo kritika jonë më thonjë se për mungesën e goleve para këti binomit ndeshjeve që kishin në kohë të shkurtër, ku kishte një fazë shtrirtësie, besoj që do të na kenë dëgjuar tani në të respektivën sepse skuadrat kanë prodhuar shumë futboll edhe sepse terrenet këtu janë, me të drejtën, kanë qenë shumë të rënduara dhe shumë të mos favorshme për krijimin e futbollit bukur dhe ofensiv. Mirë, do të flasim së bashku edhe për golat që prodhoi java e 11, por edhe për atë që ka prodhuar java e 11, si janë diferencat dhe si lëvizin përsa i përket golave të realizuara nga skuadrat gjatë javëve që kanë kaluar, por edhe ajo që pritet ndodh në javën e vijim. Në studio me ne një nga golashënuesit e kategorisë së parë, më saktë një prej dy golashënuesve, Eridon Qardaku. Mirëmbrëma. Përshëndetje Alban. Ke lidhur kontratë me golin, 8 të tillë në 11 ndeshje. Po të them drejtën, ndihem shumë mirë sepse po kaloj një formë shumë të mirë nga ana personale, por gjithashtu edhe ekipi është shumë mirë dhe shpresojmë që të arrijmë edhe objektivin e vendosur në fillim të kampionatit, edhe shpresoj që të arrijmë aty ku duhet. Do të flasim gjatë për skuadrën e Bylisit, por edhe për ty personalisht. Një tjetër golshënues i kategorisë së parë, një golshënues që vjen nga skuadra e Erzenit, Ersil Ymeri, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. 4 gola në këtë kampionat, ndërkohë keni gjetur 2 fitore gjatë kësaj jave. Tani, më shumë të kënaqur për 2 fitoret, apo që ngushtua diferencën plus 5 me Bylisin? Në çdo ndeshje ne jemi për fitore dhe gjatë kampionatit në fillim e filluam pak me probleme, pastaj çdo gjë gradualisht arritëm të marrim maksimumin e pikëve. Për ashtu një barazim me Korabin, ku ato ishim superior në çdo moment. Golat vinë si pasojë një shërbimi të rregullisht shumë mirë me profesorin Evilin dhe çdo gjë shkon mirë. Tani më shumë të kënaqur për dy fitoret apo që shkuat në plus 5 me Bylisin? Normalisht për fitoret një herë pastaj Bylisi do i vi rradha avash avash. Ha pastavi. Normal. Është për Bylisin. Mirë, Elton, 20 gola këtë javë, 14 në javën e 11, 14 gola në javën e 10. Kemi parë edhe 28 gola gjatë një jave, në javët e para ka shumë lëvizje, shumë luhatje. Ndoshta janë momentale, ato momente kur skuadrat arrin të zhbllokojnë. Për shembull, gjatë kësaj jave janë vetëm 4 skuadra që nuk kanë shënuar gola. Po neve kemi përmendur pak si problematik të javët që kanë qenë pak të shtrepta në thonjza, ku nuk ka pas një sasi të madhe golash, ndoshta unë lidhem me faktin që ekipet sa vinë dhe konsolidohen edhe bëhen të paktën në nivelin defensiv disi më të vështira për t'i shënuar njëra tjetrës, sepse vetë vazhdueshmëria e javëve i bën ato që t'i njohin lojtarët edhe njëra tjetrën. Kështu që sa më mirë njihet panorama, besoj ka lidhje edhe me marrjen e masave kundrejt ekipit kundërshtar. Kurse këtë javë në vazhdim, jo se nuk ka pas gola, por duke qenë se është një kampionat që ne e kemi theksuar që jepet shumë rëndësi elementi 3, kjo është nuk është befasi, por është një shumë mirë që skuadrat prodhojnë dhe aplikojnë futboll sulmues. Mirë, po është befasi për ty që dy shkodran i kemi
në studio, dy shkodran që realizojnë 12 golat e dy bashku me skuadra ndryshme, për asnjëri nuk është pjesë e Vllaznisë. Jo, për mua nuk është befasie, sepse Ersilin e njoh dhe personalisht para disa viteve, është nga të paktën me fushon Shqipërinë, me thënë drejtën, që ka zakonin e golit, nuk shoh me thënë drejtën me këto karakteristika njëri tjetër që një kaq mirë portën sa ç'e një faji. Kuptohet për rolin që ka, nuk është se i kërkohet se një sulmues i qendrës që të bëjë 15 apo 20 gola në sezon, por është një mesfushor me tipare ofensive të caktuara që di mirë si ta sulmoj zonën për në momentin që hapësirat krijohen nga shokët e tij skuadrës. Ndërsa për Qardakun mbet qefit sepse kuptohet kishte pak më shumë pritshmëri vitin e kaluar kur dëshmuan mundësia për Superligën, por ai është djalë i ri dhe ndoshta impakti ka qenë pak le të themi më i vështirë me kategorinë superiore, si vjet po tregon konsolidim sepse vazhdueshmëria është ajo që bën ato që të rritet më shumë edhe në javët në vazhdim. Gjithsesi Qardaku ka bërë shumë kilometra nga përfaqësimi me skuadrën 21 vjeçarëve të Çiprisë tek ndeshjet e kampionatit, ndeshja kupës, si ka qenë nëntori shumë i lodhshëm, por besoj i kënaqur për atë që ke arritur. Thënë drejtën, ka qenë vërtet shumë e lodhshme sepse ndeshjet ishin një pas një dhe nuk kishim shumë kohë rikuperimit, aq më tepër edhe ndeshja me përfaqësuesen që ndesha mbaroi në 9 të darkës dhe në 5 të mëngjesit kam arrit në Pogradec sepse të nesërmen kishim ndeshjen e kupës që ishte një betejë shumë e fortë, por normal që me dëshirë dhe me pasion i arrin gjitha dhe thjesht jam shtrënguar që t'jap më të mirën për ekipin edhe mos t'i lej vetëm. Mirë, do të flasim sërish me Qardakun për skuadrën e Bylisit. Ka qenë një muaj shumë i lodhshëm për të, shumë kilometra. Gjithsesi është ai që e ndihmon Bylisin, do pjeta e tij e ka rikthyer tek fitoria dhe e mban në kryesim në kuotën e 30 pikëve. Por për të parë rezultatet e kësaj jave të 11 dhe renditjen, do kërkoj ndihmën e regjisë për të njohur me shifrat. Për të vjuar me ndeshjet me përballjet Butrinti Erzeni 0-2, Besa Tomorit 2-1, Beslidhja Tërbuni 0-3, Bylis Maliqi 2-1, Turbina Shkumbini 1-2, Pogradeci Apoloninë 2-1, Korabi Vora 2-1 dhe Bureli Lushnja në barazim 0-0. Kryeson Bylisi me 30 pikë, ndjek Erzeni 25, Korabi 22 me 18 pikë, Tërbuni në vendin e 4 dhe Besa në vendin e 5. Vjojmë më tej me vendin e 6, Shkumbini 17, Tomori 16 me 13 pikë, Bureli, Butrinti, Apoloninë, Pogradeci e Beslidhja. Në vendin e 13 qëndron Lushnja në kuotën e 10 pikëve, 8 pikë për Vorën, 7 pikë për skuadrën e Turbinës dhe 6 pikë për skuadrën e Maliqit që mbyll tabelën e klasifikimit. Mirë, është momenti për të parë se çfarë ka ndodhur me takimet e skuadrave kryesuese. 2-1 fiton skuadra e Bylisit përballë skuadrës së Maliqit, fiton 2-0 Erzeni në transfert përballë Butrintit, 2-1 Korabi përballë Vorës, ndërkohë që arrin fitoren edhe skuadra e Tërbunit në transfert me Beslidhjen. Ndjekim Erkan Çutrën për të gjitha këto ndeshje dhe vijojmë diskutimin me të ftuarit në studio. Kategoria e parë është futur në një fazë të nxehtashme ku nuk lejohen më gabimet. Pas humbjes në mesjavë ndaj Shkumbinit, Bylis është rikthyer te fitoria përballë Maliqit me shifrat 2-1. Në dushmuca të Ballçit, skuadra e Jeton Beqirit fiton me vështirësi ndaj një kundërshtari që më tepër u mbroi. Një pjesë e parë pa gola ndonse me disa tentativa të vendasve, por pa arritur te goli. Në fraksionin e dytë Qardaku do të ishte njeriu që do të nxjerrte nga telashe skuadrën e tij. Futbolisti shkodran do të shënonte një perl në minutën e 66, aty ku portieri Lamellari nuk kishte se çfarë të bënte. Megjithatë, festa do të zgjaste shumë pak, sepse Maliqi do të barazonte me Kamen, një aksion i bukur nga djata dhe sulmuesi me një goditje të fortë barazoi shifrat. Bylis u instalua në portën e miqve dhe goli i fitores do të shënohej 8 minuta para përfundimit të takimit. Qardaku edhe një herë do të shënonte, pavarësisht protestave të lojtarëve të Maliqit për një faull ndaj portierit. Goli u konsiderua i rregullt, 30 pikë për Bylisin, që nga vendi i dytë është 5 distanca lart. Erzeni ja del të fitojë edhe në një transfer të vështirë si ajo e Sarandës. Përball Butrintit shiakasit ja dalin të marrin një sukses me shifrat 2-0. Në minutën e 27 në rëmujë sipër, Nurje i Butrintit shkakton autogol. Një avantazh i tillë ngrohu shiakasit, të cilët administruan mirë rezultatin, ndërsa Sarandiotët e kishin të vështirë të bënin keq në portën e Isli Hidit. Në pjesën e dytë Ymeri në minutën e 53 do të vullosë të këtë takim.
Raboshta këtë herë u kthye në njeriu në asist me mesoshorin që nuk e kishte të vështirë të shënonte. Fitoria e tretë rallazi për skuadrën e Dedes, që tashmë mund të konsiderohet me plot gojën si skuadra anti-Bylis. Ndërkohë në Dibër, Korabi fiton ndaj Vorës me shifra 2-1, një sukses me vuajtje pasi ky 3 pikësh erdi vetëm në minutat e fundit. Andoni në minutën e 21 do të shënonte golin e avantajit, u mendua se Dibranë do të ambyllni shpejt takimin, por nuk rezultoi kështu. Në pjesën e dytë, ku lojtarët e Korabit menduan se kishin gjithçka nën kontroll, Milaj në minutën e 72 do të barazonte shifra duke tronditur vendasit. Korabi holli gjithë në sulm dhe goli do të vinte në minutën e 89, kur Muça në zonja doli të godiste sakt. Në stol shpërtheu festa, sepse me këto 3 pikësh Korabi mban hapin e kryesuesve. Një skuadër që po bën surprizën deri më tani është skuadra e Turbinës, vendi 4 në klasifikim dhe ja del të fitojnë në transfer ndaj Beslidhjes me shifra 3-0. Pukjanët i japin fund serisë së 4 fitoreve rallëzi të skuadrës legjiane. Pjesa e parë nuk do të prodhonte asnjë gol, ndërsa e dyta ishte e gjitha për të shijuar. Në minutën e 55 goditja e Milotit shkon në shtyllë, por me fat aty gjendej mbrojtësi Florian Piccini, që pa shumë probleme ja doli të shënoj. Turbinës nuk stepet, nisur nga sulmet e shpeshta. Vilfor Hysa në minutën e 62 do të shënonte golin e dytë, ndërsa për të tretin do të mendonte përsëri sulmuesi që vulosi këtë takim. Rikthehemi në studio, Marini. Pe gjithë kronikat e katër ndeshjeve, çfarë të bëri përshtypje? Ajo që më ra në sy ishte që skuadrat sot në këtë javë kanë shënuar shumë me goditje standarde. Kuptohet që niveli i taktikës është rritur në futbollin tonë, sepse goditje standarde përpara nuk para jepnin shumë rëndësi, por tashmë punohet çdo lloj elementi i lojës, sidomos futbollin modern sot që skuadrat janë shumë cinike. Kjo tregon për një punë të mirë që bëjnë trajnerët. Mbet qefi që shfrytëzojnë gjitha mundësitë e lojës për të shënuar, megjithatë ka raste kur unë mendoj që kjo bëhet le të themi disi më detyrueshme kur terrenet janë të vështira, nuk lënë të luash ashtu siç duhet. Ndoshta terrenet e rëndura kanë ndikuar që skuadrat synojnë më shumë apo të tentojnë të shkojnë drejt golit nëpërmjet goditjeve standarde. Bylisi ja del me vështirësi përballë skuadrës së Maliqit. Ndoshta ka tronditur pak humbjen mesjavë me Shkumbinin apo është një ngërç qoftë edhe për pjesën e terreneve sportive tek skuadra mallakastriote. Po nuk është e çuditshme që pas një humbje të rëndësishme, ndërkohë që mund të ndihesh potencialisht le të themi thonjza kampion dhe i bën poshtur, të ndodhi që të kesh në një goditje si ajo që ndodhi në mesjavë. Dhe gjithmonë ka një dyshim për ndeshjen pasardhëse, sepse ekziston pak frika në vetvete ndërmjet lojtarëve për të mos dështuar dhe për të marrë rezultatin maksimal. Mund të jetë një lloj frenimi që çdo skuadër ka, sot ku flasim për skuadrat e mëdha në futbollin evropian që kanë këtë lloj, imagjino skuadrat e futbollit shqiptar që besoj që ndikojnë shumë nga ana psikologjike. Megjithatë edhe faktor tjetër i rëndësishëm, paktën siç kemi parë dhe se shohim nga pamjet që na serviren, është terreni që besoj pjesën e dytë mund ta konfirmojë edhe Qardaku, duket në momente edhe të jetë i rënduar. Kështu që një skuadër si Bylis që ka le të themi e ka përmirësuar shumë imazhin e vet në drejtim të luajturit të futbollit ofensiv, mendoj që e ndjen këtë lloj vështirësie që mund t'i ofrojë ky terren. Megjithatë, do ta komplimentojmë Qardakun për dy golat e shënuar. Unë i thash atë golin e parë, ndoshta tash e ka bërë me fjalë pak me portierin. Por kuptohet në formën e batutës, po mendoj që ekzekutimi është shumë i mirë edhe te goli i dytë, pastaj gjendet gjithmonë në vendin e dur dhe në kornë e dur. Mirë, Qardaku, ndalemi pak te kjo përballje. Duket nga shifrat për mënyrën se si erdhi e vështirë, ishte edhe shumë fushën e lojës, ishte një fitore e vështirë, e vuajtur ndoshta? Them drejtën, pas ndeshjes me Shkumbinin që psum humbjen e parë, normalisht që dum apo zdonim ne, presioni ishte sepse nuk ishim mësuar me rezultatet e tilla, por që nga fillimi i ndeshjes ishim shumë të karikum dhe kur filloi ndeshja, normalisht që i dham maksimumin, temtum disa herë, por pjesa parë u mbyll barazim, humëm shpërdorum shumë raste, edhe si pasojë e terrenit, por pastaj në të dytën bëm mirë, edhe pse psum gol, prap gjetëm forca dhe besoj se kjo është diçka shumë e mirë, sepse ne arrim të kthejmë rezultatin nga 1-1, 2-1. Sa ju ndihmoi fakti që pas humbjes ndeshja pasardhëse ishte në shtëpi për ju?
them drejtën, humbja normalisht që t'le pasoja, por unë kam diskutuar edhe me qunat, normalisht që edhe një humbje asa të bëkaq të bëhe dhe mirë, sepse na uli me këmbë në tokë. Edhe normalisht që e morëm shumë seriosisht, fati jonë ishte së qëllunim në shtëpi këtë neshje, edhe u shtrëngum forcat edhe morëm fitoren ajo shka ne donim, tani të vazhdojmë për para. Ymeri, sa rëndësi kanë pozicionet në tabelën e klasifikimit, luan të vëndi parë me vëndin e fundit? Në këtë kategori nuk ka shumë rëndësi pozicioni, pasi të gjithë futën e fush për të marë maksimumin dhe nuk ka shumë diferenca kjo dhe kategorie. Edhe skuadra vëndit fundit mund të surprizoj? Mund të surprizoj normalisht. Sidomos në fushët vendese janë gjithë fort. Janë gjithë fort. Marini, nga çfarë duhet këtë frikë Bylisi, ose nga çfarë duhet të ruhet më saktë? Qardaku tha pak më parë që na shërbeu edhe për mirë, ndoshta na uli me këmbë tokë ajo humbje. Gjova batutën, më pëlqeu mënyra e mentalitetit me cilën ata mendojnë pas një momenti të vështirë, ku e kuptojnë vështirësinë e çdo ndeshje dhe marrin seriozisht çdo ndeshje. Ky është shpirti i dur i çdo skuadre dhe të paktën grupit lojtarëve që të përballen me këtë, ta dinë të jenë koshent që kur ndodhin gabime të tilla, duhet të bashkohen sa më shumë me njëri tjetrin edhe ndeshjen e radhës të mundohen që të mos përsërisin gabimet e ndeshjes kaluar. Kështu që në këtë kontekst, për të përgjigjur pyetjes, mendoja që Bylisi duhet të ketë frikë vetveten, sepse për shkak të asaj që ka demonstruar deri tashti, kuptohet vetëm Erzeni duket ai që mund t'i bëj përball, le të themi, atë konkurrencën më të madhe për shkak edhe të konfigurimit të dyja skuadrave, ndërsa për pjesën tjetër nuk besoj se do të ketë problem nëse vazhdon me këto ritme që të jetë drejt arritjes së objektivit. Mirë, do të shohim një moment Moviole, ka pretendime nga skuadra e Maliqit për golin e dytë të Bylisit për një faull ndaj portierit Lamellari. Ky është momenti. Marini, një krosim, një prej sulmuesve të skuadrës së Bylisit, një nga lojtarët sulmon në shtyllën e parë, ka një kontakt me portierin. Nuk ka kontakti, është pasi portieri është ngritur, nuk e pengon fare për të ngritur portierin dhe për të bërë veprimin që ai normalisht duhet të bëjë, po si duket e thën kështu në formë shakaje, portieri i Maliqit do të kenë drekën vonë dhe e ka kërcimin pak me vonesë, si duket për shkak të peshës së tij. Është gjithçka e rregullt, gol i rregullt. Besoj që është nuk ka asnjë, të paktën në opinionin tim nuk ka asnjë dyshim për këtë pretendim që ka skuadra Maliqit. E thash, kontakti është, por është dinamika, inercia e lëvizjes pasi ai ka prekur topin, atëherë lëvizja e sulmuesit ka shkuar në drejtim portierit, por nuk mendoj që përbën faull. Në rast se do të ishte pengimi i portierit para se ai të kërcente për të kapur topin, atëherë besoj që do kishte një pretendim për faull në këtë moment. Ymeri, si mendon për këtë moment? Mendoj se çdo kontakt në zonë është faull për portierin. Pastaj sa është kontakti, është pak apo shumë, e vlerëson arbitri. Ky është momenti, rasti i diskutueshëm. Qardaku, do ta marrë dhe mendimin tënd, pavarësisht se je protagonist kryesor me realizimin e golit dytë, golit fitores. Tani unë mendoj, unë kam qenë edhe më afër dhe kam pamjen më të qartë se sa videoja, unë mendoj që është 100% gol i rregullt sepse nuk ka pas kontakt fare, qendrëmbrojtësi jonë, kapiteni Janku. Jo, kontakt ka patur, po kontakti se ne shohim që kontakti është mes portierit dhe lojtarit, por Federatës vendosi VAR edhe në kategoritë parë. Nuk e dim nëse do ta arrij, se nuk është se po funksionon shumë mirë dhe në Superligë VAR-i. S'po e kalon akoma testin. Gjithsesi miq, këto janë pamjet, gjithë mund të gjykojnë vetë për këtë moment pretendimet e skuadrës së Maliqit, nëse ka qenë një faull apo jo. Këtë e ka vendosur gjyqtari duke lejuar lojën e rregullt dhe një gol që vendos fitoren për skuadrën e Bylisit, që tashmë shkon në kuotën e 30 pikëve. Mirë Qardaku, ndalemi pak tek mesjava, se ndoshta ajo është dhe momenti që ndoshta duhet diskutuar më shumë. Çfarë ndodhi përballë Shkumbinit? Vinit me statusin e skuadrës së pathyeshme ndaj një kundërshtari që nuk dukej se po bënte atë fillimin e kampionatit. Çfarë ndodhi në Peqin? Them drejtën, në ndeshjen kundër Peqinit nuk i kemi nënvlerësuar as pak, sepse çdo ndeshje, sidomos me Peqinin që ka një terren ku është shumë e vështirë të luash futboll, ne kishim marrë shumë seriozisht, ishim karikuar 100%, por besoj se edhe lodhja ndeshjes të kupës ku lozëm 120 minuta, u ndjen një çik, pastaj përveç problemeve fizike që patëm,
në ndeshje na u kthynë edhe problemet psikologjike pasi siç dihet portieri jon psoi një dëmtim shumë të rëndë, cilit i uroi shërim shpejt. Edhe kur mblidhen gjitha këto komponentat bashkë, besoj se bëhet edhe çik e vështirë, por normalisht futbolli ka të gjitha, humbje, barazim, fitore. Cila është atmosfera në skuadër pas fitores arritur përballë skuadrës së Maliqit? Menjëherë rikthimi tek fitoria ju gëzon, e ka rikthyer sërish entuziazmin, është harruar Shkumbini tashmë? Normalisht që Shkumbini është harruar në momentin që është ndjerë fishklima fundit e arbitrit, ne i harrojmë të gjitha dhe përgatitemi për ndeshjen e radhës. Edhe kjo fitore me Maliqin, normal që kthen pozitivitetin, sepse unë thash që donim apo s'donim, presioni ishte pas asaj ndeshje, por tani shofim për ndeshjet e radhës dhe besoj se do rikthehemi prapë tek vazhdimësia e mirë që kishim. Vjet ke qenë pjesë e superiores me skuadrën e Bylisit këtë vit në kategorinë e parë. Sa ndryshojnë këto kategori, duke bërë ndoshta edhe një krahasim me atë që keni paraqitur për ballë Skënderbeut, një skuadrë të Superligës, por ndeshja e vlefshme për Kupën e Shqipërisë. Them drejtën, edhe me Skënderbeun ne lozëm edhe besoj se përballja me styrë nuk ishte asnjë diferencë. Ne patëm mundësi më të arta për të shënuar, por normalisht që ato i nimoj edhe i qik fati penaltit edhe. Trajneri Beqiri drejton skuadrën e Bylisit dhe duket se gjithçka është një binom fitues deri në këto momente. Çfarë ka sjellë ndryshe tek Bylisi, si ndihet Qardaku dhe çfarë ka mësuar më shumë nga trajneri Beqiri? Trajneri Beqiri që kur ka ardhë ditën e parë, loja e Bylisit varet më shumë tek disiplina dhe normalisht që trajneri jon disiplinën e ka një nga komponentet më të fortë, edhe besoj që ka sjell një harmoni ndryshe sepse përveç se është një trajner shumë i zoti, është edhe një njerëz shumë i mirë, cilin unë falenderoj sepse i kanë qëndruar afër gjithë lojtarëve, jo vetëm në çështjet e sportit, por edhe në çështjet familjare ose personale që kemi pas, edhe normal që kjo sjell një harmoni të mirë edhe një lidhje shumë fort mes lojtar trajner. Presidenti Kaplanaj ju vlerëson si një nga xhevajirët që ka tek skuadra e tij. Ka sirena, merkatoje për janarin, çfarë do na zbuloj Qardaku? Se presidenti ka thënë që do ketë disa largime, po emra nuk kanë nxjerr. Kemi sinqert, nuk kam asnjë lloj lajmit ose diçka konkrete, por shpresoj. Normal që ne lozim edhe për karrierën tonë, shpresoj që të bëhet diçka mirë, po bëm mirë, po s'u bën, do vazhdoj të jap 100% për Bylisin. Çfarë do të dëshironte Qardaku gjatë merkatës janarit? Ndoshta një transferim jashtë? Po, normal që çdo lojtar kërkon transferimin jashtë, por duhet jemi me kom tokë, unë akoma besoj se kam arritur në atë nivel, por me punë do të arri, gjithsesi le të shohim. Në base mund të ketë, në base mund të mos ketë. Gjithsesi unë do të jem gati për çdo gjë. Për çfarë tregu shkon më shumë për shtatë? Karakteri i Qardakut, mënyra e lojës? Mo më bëtë qefi njërë që Qardaku është nga pak në sportivës këtu në moshën e ti që është ka që i pjekur mendimet e tia, sepse në përgjithsi kjo pyetje që është dhe pak provokuese për sportivës tanë, gjithmonë meret me përgjigjen pothuajse të skontuar që neve duam patjetër të ikim jashtë. Procesi i rritjes, sidomos për futbollistët shqiptarë që vinë nga një treg i vogël, sepse duhet të jemi realistë dhe të kuptojmë tregun në cilin ndodhemi. Procesi i rritjes është gradual, domethënë lojtarët si Qardaku mund të shkëlqejnë shumë në kategorinë e parë, kërkojnë le të themi atë konsakrimin apo arritjen e objektivave dhe përmirësimin e tyre në Superligë, pastaj në rast se mund të bëhet trampolinë nëpërmjet Kupave të Evropës apo ekipit kombëtare. Ka disa lloje tregësh që mund të lojtari ekipit kombëtar. Po, prandaj e përmenda. Kështu që më pëlqen që ai është vërtet me këmbë në tokë edhe e di shumë mirë nivelin dhe potencialin, gjithë gjithashtu që duhet përmirësohet, sepse në vetëm në përmjet përmirësimit edhe shfaqjes ti, le të themi në kampionat që është më superior sepse se kampionati që merr pjesë aktualisht, mund ta çojë atë drejt rrugës për të ndjekur karrierën dhe jashtë Shqipërisë. Megjithatë, sot ka mënyra të ndryshme për të shfaqur apo për të, le të themi, për të bërë trampolina për tregjet e huaja, por ajo që neve na ndihmon është gjithmonë prezantimi në Europë.
për momentin ai e ka të pamundur sepse merr pjesë me një skuadër të vogël si Bylisi që nuk besoj se e ka mundësinë të paktën momentale për të shfaqur, por dhe ato minutat e pakta që mund të ketë në ekipin kombëtar nuk e ndihmojnë shumë. Është një dinamik që ai e kupton shumë mirë dhe bëhet qefi që e kupton këtë lloj dinamike, por asnjë nuk e shpresat vetes edhe më vjen mirë që e ka objektivin e tim kokë që gjërat e mira duhet të vinë dal nga dal me një gradualitet ku le të themi produkti final të jetë i mirë menduar. Ne të urojmë shumë suksese dhe shpresojmë që shumë shpejt ta shohësh veten në nivele më të larta. Momenti për të ndalur tek fitoria e skuadrës së Erzenit në transfer për ball Butrintit me shifrat 2-0, Ymeri, shifrat tregojnë për një fitore të lehtë. Rezultoi edhe në fushën fitore e lehtë. Në fakt ishte një transfer të vështirë pasi edhe kushtet atmosferike nuk linin të bëjnë lojën që ti dëshiron. Kishte shumë rreshtje shiu që nga fillimi deri në fund. Ato ishin përgatitur të na prisnin mbrapa dhe është vështirë të çash ekipet e kategorisë parë. Na doli një gol në pjesën e parë, pastaj gjithçka u bë më lehtë për ne. Gol aksidental. Një gol aksidental e vërtet, pastaj çdo gjë u bë më lehtë për ne. Menaxhuam lojën dhe pastaj arritëm atë golin e dytë në fillimin e pjesës së dytë. Pastaj çdo gjë ishte menaxhim. Jeni të kënaqur për pikët, janë 6 pikë gjatë kësaj jave, në mesjavë dhe në fundjavë. Ju kënaqin pikët apo edhe mënyra e lojës, ajo që skuadra po shpreh në fushë? Në këtë pjesë të kampionatit normalisht që pikët janë kryesore, ne duam të marrim maksimumin në çdo neshë. 6 pikë dhe duke përmend faktin që kishim 3 neshë në këtë javë, pikët kishin shumë rëndësi për ne, duke parë edhe ecurinë e Bylisit, që krijoi diferencën me ne. Loja është jemi shumë kënaqur dhe duke parë lojën që kemi bërë deri tani, mendoj se duhet meritoni më shumë pikë nga që kemi në klasifikim. Gjithsesi, kampionati është i gjatë dhe ka ende ndeshje. 5 pikë diferenca, nuk e di nëse Bylisi i Qardakut e ndjen presionin e Erzenit. Si që tha edhe menaxheri më para, ne presionin e vetëm e kemi me vetë vetën. Edhe shpresoj shumë që mos bëjmë gabime, mos bëjmë hapa falsë, sepse ne nuk e shohim asnjë ndeshje rezultatin e Erzenit ose të Korabit, ne thjesht fokusohemi tek puna jonë. Edhe mundohemi që mos bëjmë gabime me vetë vetën, si i thonë. Edhe normalisht unë e vlerësoj shumë ekipin e Erzenit, është një ekip shumë i mirë, edhe në ndeshjen direkte që kemi pas me to, ndeshja ka qenë shumë i bukur edhe u vendos nga një episod dioni. Edhe i uroj suksese, por besoj se vendin e parë duhet mbajmë ne në klasifikim. Jeni të avantazhuar që fazën e dytë e prisin në shtëpi? Normalisht këto kanë një transfer në Ballsh edhe një transfer në Peshkopi, nuk është e thjesht. Gjeni bërë logarit. Po, normal. Lapse letër gjithë nduar. Normal. Mirë, mbetet për të parë se si do tjetë e curia mes këtyre dy skuadrave, diferenca është në 5 pikë pas javës 11. Marini, mund të themi që ky është Erzeni në Vildedes në ide dhe atë që paraqet në fushën e lojës, pasi 11 javë besoj janë mjaftueshëm për një trajner dhe një skuadrë që skuadrat marrin ide të trajnerit dhe skuadra të kolaudohet. Patjetër që javët janë që kanë kaluar në dispozicion i kanë le të themi kanë ezauruar ato pikpyetjet për kompaktimin e skuadrës, ha? Flasim gjithmonë për kompaktimin, sepse skuadrën shqiptare në përgjithësi konfigurohen me vonesë, e kemi ridiskutuar atë pjesë. Kështu që nuk është e thjeshtë që duke mos pas projektet natyrës së ndërtimit me afat mesëm ose afat gjatë të vinë rezultate më njëshme. Në këtë kontekst besoj që Erzeni në këtë moment është le të themi e ka marrë rrugën e vet. Ndoshta nuk është akoma ajo skuadra që neve kemi parë, për shembull, unë kam parë pothuajse, perfekte në duelin me Dinamo në Kupën e Shqipërisë, për atë çka kjo skuadër duhet të ketë me kontingjentin që ka, por për shkak natyrës të terreneve apo vështirësisë që mund të ndodhin në themi në qytete ndryshme apo fusha ndryshme, nuk mund të shprehet i njëjti futboll ashtu siç shprehet kundrejt skuadrave që të lënë të luash më hapur futbollin që do. Ka një grup shumë mirë lojtarësh, këtu kemi nga lojtarët që i njeh mirë të dyja kategoritë. Ersili thash nuk dua që të jem thjesht dashamirës për të përmendur emrin e tij sepse kemi në emision, po ja njoh mirë cilësinë dhe lojtarë të tillë janë decisiv, sidomos për këtë kategori, për të arritur objektivat. Me sa kam parë në pamjet, ndeshja, siç e pranoi vetë Ersili, nuk ishte një niveli shumë të mirë për ta. Terreni, besoj, i aty në stadiumin Butrintit nuk i ndihmon, sepse ai është një terren sintetik, nuk ka ndonjë cilësi, le të themi, shumë pozitiv, por
edhe rreshjet e shiut që bëjnë atë që forca fërkimit e topit të tjetë pothuajse inekzistente, nuk e lejojnë skuadrën që ta kontrollojë topin edhe të shprehë futbollin ashtu siç duhet. Megjithatë ky Erzen ka gjetur edhe pika të tjera të forta siç e pa me goditë standarde apo le të themi me fitimin e dy luftimeve, sepse kjo kategori ndonjëherë të duhet që të fitosh ndeshjen do të jetë shumë i aftë të do të fitosh dy luftimet në çdo pozicion të fushës, sepse loja deri diku bëhet edhe e ashpër nga skuadra, për shembull që nuk kanë cilësinë teknik, por mundohen të shfrytëzojnë atë fizikitetin e vet për ta fituar ndeshjen. Në për ta përmbyllur do të thosha që është drejt konsolidimit final për të qenë një nga pretendentët bashkë me Bylisin për atë objektivin madhor që është kategoria superiore. Ndërkohë që Butrinti nuk arrin të gjejë një barazim në transfert përball Tomorit, por nuk e mban dot ritmin dhe hapin. Kjo ndoshta nga mungesa e eksperiencës, për një mungesë të gjatë në këtë kategori, një skuadër e bërë në çastet e fundit apo cilësitetet e Erzenit. Po në dijenin tim njëherë Butrinti ka disa lojtarë që janë datë lindjes 2000-2001, do të thotë që janë shumë të rinj. Mungesa e eksperiencës është një nga arsyet kryesore. Trajneri Bano jep garanci për atë çka i përfaqëson vetë në nivel eksperiencë, vite karrierë apo njohjen e kategorisë, por ndonjëherë nuk është e mjaftueshëm që skuadra të shprehet që në fillim, sepse duhet kohë. Koha është shërusi më i mirë i gjitha gjërave. Në rastin konkret besoj që ata kanë një ecuri që do të ishte deri diku e paparashikuar për atë që neve kemi menduar në fillim, se një skuadër që u krijua shumë vonë me shumë probleme, Bano ka shkuar le të themi në momentet e fundit para fillimit të kampionatit, i kemi diskutuar një këtë lloj problematike që ka pas Butrinti. Gjithsesi edhe terreni mendoj që nuk është shumë ndihmës për një skuadër të tillë, por me pikët që kanë aktualisht, mendoj që janë brenda tyre objektive, sepse është një skuadër që kërkon të qëndrojë në kategori. Edhe oscilacionet për një skuadër të tillë që ka mungesë eksperiencë, ka shumë elementë të rinj brenda, edhe ka pasat problematikë që ne përmendëm, tregon që këto pikë, le të themi, janë të merituara dhe objektivi vetëm që ata kanë shprehur është qëndrimi në kategori. Mirë, flasim pak me Ymerin për këtë zgjedhje, për Erzenin, nga Superliga në kategorinë e parë. Ishte e vështirë për ta bërë këtë lëvizje dhe çfarë të bindi për të bërë pjesë e Erzenit? Në momentin e parë shikoja si një zgjedhje të vështirë pasi u bën disa vite që unë po luaja në Superligë, si në Superligën e Shqipërisë, luajta edhe në Kosovë. Në Kosovë. Por projekti i ekipit të Erzenit dhe profesor Nevili, kur më parashtruan projektin që kishin për këtë ekip, e pranova me shumë kënaqësi. Gjej rastin të falenderoj shefin e klubit Fundim Dollakun, pasi ishte projekti i tij që më bindi. 11 javë nuk është arritur maksimumi. Çfarë pishmanesh keni, Ymeri, nga këto javët e para të kampionatit? Fillimi i kampionatit ishte pak i dobët për ne, pasi bëm në tre ndeshjet e para bëm dy humje të njëpasnjëshme. Pastaj thuajse çdo gjë shkoi perfekt për ne. Pishmani vetëm është ndeshja me Ballshin, pasi bëm një ndeshje shumë të mirë, mos them që mund të jetë ndeshja më e mirë jona që kemi zhvilluar, por u vendos nga një episod. Çfarë ka Erzeni më shumë se kundërshtarët? Po. Vazhdoja mendimin. Ishte një moment ku unë mund të kaloja ekipin në avantazh ndaj Ballshit dhe kjo ishte pishmani i vetën. Është pishmani i vetën që të ka ngelur një gol që të mungon ndaj Bylisit, por një gol që mund të vlente shumë. Çfarë ka Erzeni më shumë se kundërshtarët e tjerë? Farka, kemi një grup shumë të mirë futbolistësh, një grup i ndërtuar me çuna të ri dhe me çuna me eksperiencë. Ka një kompaktësi ndërmjet grupit shumë të mirë, një harmoni korrekte dhe çdo gjë shkon mjaft mirë. Tani na trego si është marrëdhënia me Islihidin. Është në rolin lojtar trajner apo lojtar? Islihidi për ne është si një trajner për gjithë çunat që jemi aty, si me i vogël deri tek me i rritur, siç janë të gjithë. Islihidi po thyen edhe besoj një rekord, sepse kemi 7 ndeshje pa pësuar gol. Duket se në moshë të madhe, në moshë 40 vjeçare, Hidi nuk po pëson gol, besoj edhe ndonjë penalti kur tjetë në favor të Erzenit, është Hidi e që e godet. Rastet e veçanta. Nuk besoj që të vëm në dyshim tash eksperiencën dhe karrierën e gjatë që ka Isli Hidi. Jo, tani shohim nga rekordet, se për këtë... Rekordet, pastaj mendoj që një portier rekordet i vendos edhe kur pjesa solide e skuadrës, që ka të bëj me mbrojtjen në përgjithësi si skuadrë, jo vetëm repartin defensiv, e ndimon atë që skuadra kundërshtare mos të godasë shumë portën. Nuk t'i hapim merit gjithë skuadrës për rekordet e Hidit, edhe pse në fund fundit është ai gjithmonë, le të themi,
lojtari i fundit ku tek i cili përplasen sulmet e kundërshtarit. Mendoj që është një garanci për të pjesë, të pjesa eksperiencës, plus garanci për frymën e grupit, apo për menaxhimin e dhomës zhveshjes, që gjithashtu është një pjesë e rëndësishme. Është një ndihmës e madhe letejnë për trajnerin Dede, sepse lojtarët me eksperiencë dinë se si të cilën në momentet veçanta, sidomos në momentet kur skuadra ka vështirësi apo mund të ketë rezultate negative. Mirë, e mbyllim diskutimin për skuadrën Erzenit. Ne Ersilit i urojmë shumë suksese me Erzenin në objektivin që ata kanë për rikthimin dhe ngjitjen e kategorinë superiore për skuadrën nga qyteti Shijakut. Do ndalemi në këto momente për të parë fitoren, për të diskutuar për fitoren e minutave të fundit të skuadrës Korabit përball Vorës. Ja del skuadra e mirëgjyshit me vështirësi Marini, por siguron 3 pikët. Një ndeshje ku ka patur dhe kontestime nga skuadra e Vorës, nga drejtuesit, nga lojtarët për një arbitrim jo korrekt. Atëherë ta filloj nga pjesa e dytë e pyetjes ku do të ishte çuditshme që në një ambient si Shqipëria mos kishte kontestime. Ne jemi shumë larg kulturës sportive të pranimit të rezultatit, që është diçka negative në gjykimin tim dhe duhet që të jemi më koshent që të pranojmë atë që ndodh gjatë 90 minutave brenda fushës lojës. Kjo nuk i heq as pak, le të themi, meritat e skuadrës që mbet për lojën që mund të ketë zhvilluar ose për pretendimet që mund të ketë. E pranon dhe mirëgjyshin, avuaj në vështirësi skuadra e Vorës, por nuk kisha diskutime të fitore. Me gjitha të, për të dalë pastaj të Korabit, të tojë që ka kryon që qëndrushmëri, është një skuadra qëndrushme, sepse ka pak, le të themi, lëkundje. Aty ku nuk mundohet që të fitoj, ka pas raste që kemi pas... Kisi si vjen pas barazimit në transfer me Lushin. Kjo është atë që të thoj. Aty ku nuk mund të fitoj, mundohet që të mos humbasi. Kjo është edhe pak garanci që vjen nga trajneri mirëgjyshi, që e njeh shumë mirë kategorinë, ka eksperiencën e dur, edhe ka kryer këtë lloj soliditeti. Nuk është e thjesht që të kesh ndonjëherë paraqit rezultatesh pozitive dhe ndoshta edhe me pak fat të marrësh edhe 3 pikëshin në ndeshje të caktuara siç ka qenë kësaj here. Qardaku, pak më herët the që Erzeni do të ketë një transfer të përball Korabit në Peshkopi. Njëjtën gjë do ta keni edhe ju. Mendon që është një transfer shumë e vështirë, është një Korab shumë i fortë që është vështirë për të përballur me të? Normalisht që... Sa i një skuadrën e Korabit, përpose edhe asaj që ju jeni përballur në Dushmuqa? Them drejtën, në ndeshjen në Dushmuqa kundër ekipit të Korabit kemi prit një Korab më të vështirë, por ndoshta nuk ka qenë edhe dita tyre e mirë, sepse ne i vumë shumë në vështirësi gjatë gjithë lojës, por normalisht që duke parë edhe tabelën e renditjes është një ekip për të vlerësu, edhe fusha atyre është një fush shumë vështirë si që dihet, por besoj se duhet vlerësu njësoj si gjithë kundërshtarët e tjerë, gjithë ndeshje e vlenë 3 pikë si me Maliqin, si me Korabin, si me Erzeni, si me gjitha, edhe besoj se edhe në Peshkopi, pavarësi se është shumë larkë për të mendu, sepse duhet mendojnë për ndeshje që kemi para, por edhe në Peshkopi besoj se do lozin futbol, do shkojmë për 3 pikëshin si shkojmë në gjithë ndeshje. Ersil, jeni përballur me skuadrën e Korabit. Është skuadra e vetme që ju ka ndalur në këto 8 javë. Ku e klasifikon Korabin? Korabi deri tani besoj ka bërë një kampionat shumë të mirë. Ka lojtarë cilësorë dhe deri tani po ecën drejt objektivave që mund t'i ketë vend vetes. Ne shikojmë veten tonë dhe shohim çdo kundërshtar të rradhës që të marrim 3 pikët. Ishte i vetmi ekip që na ka ndalë në javët e fundit. Bëm një ndeshje thuajse perfekte edhe me Korabin, por topi ndonjëherë nuk don të hyjë në rrjet. Ndjeni presion nga Korabi? Është vetëm 3 pikë diferenca. Ne shohim ndeshjet tona pasi kundërshtari jonë është Erzeni. Marrim ndeshjet një nga një dhe besoj se do ketë vështirësi për të arritur objektivin ton. Korabi ka një ekip mjaft cilësor siç e that dhe mjaft kompakt, ka dhe një sulmues shumë të mirë që ka shënuar goxha gola këtë vit. Taulant Marku, kuotën 8 goleve, pa aq sa ka dhe Qardaku, janë dy goleshënuesit e kategorisë së parë në këtë sezon dhe këpuca e artë. Ky është një nga momentet e diskutueshme, ku një prej lojtarëve të skuadrës Vorës
është larguar drejt spitalit, pasi ka patur një goditje, një përplasje, por për fatin e mirë është një moment që ka kaluar edhe pse ka krijuar pak panik, por nuk ka patur probleme serioze. Mirë. Fitoi skuadra e Korabit dhe tashmë mbetet tek tre skuadrat e para dhe kërkon të bëjë presion Erzenit për të rikthyer sërish te dyta. Kujtojmë javën e parë ka qenë ajo skuadra që qëndronte pranë skuadrës së Bylit kryesues. Vjen ndoshta një surprizë skuadra e Turbinit, 18 pikë për skuadrën e Elvin Beqirit. Një skuadër që nuk shënon shumë, një skuadër që pëson pak, por duket tre golat realizuar përballë Beslidhjes kanë sjellë dhe rregullimin e fazës ofensive. Atë që ndoshta kishim diskutuar. Në javën 11 ka shënuar gjysmën e golave që ka shënuar të për gjithë pjesën tjetër të javëve që kanë kaluar. Për 10 javë, në mos gaboj, është 7-3 golovarazhi total tash. Ka ngelur solide shumë në fazën defensive. Ne kemi riktheksuar disa herë që dysha e treningut që vinë nga ai vendi i qendrëmbrojtësit e njohin shumë mirë artin e të mbrojturit. Edhe janë munduar që me ato pak gjëra që kanë pasur në dispozicion, skuadrën ta bëjnë të fortë tek pjesa e defensive. Megjithatë, shënimi i tre golave në Beslidhje, në Lezhë, më fal, tregon që skuadra ndoshta vazh po vjen dhe po asimilon edhe këto, le të themi, aspektin ofensiv, sepse katër golat shënuara në 10 javë ishin shumë pak për një skuadrë. Edhe pse ti mund të jesh shumë mirë në aspektin defensiv, unë e përsëris, 4 gola janë shumë pak. Më vjen çuditë që edhe Beslidhja vinte mbas disa rezultate pozitive, fitore rresht, kështu që ishte një hap fals ky i skuadrës lezhane në këtë javë. Por me sa shoh, ndonjëherë episodet janë shumë të rëndësishme në futboll, sepse golat shënohen edhe në momente kur nuk e pret. Kjo për merit kundërshtarit dhe për demerit të skuadrës kundërshtare, megjithatë do t'i japi merit Turbinit sepse të shënosh 3 gola në fushë kundërshtare nuk është arritje e vogël. Qardaku, përballeni me mbrojtjen më të mirë të kampionatit këtë javë. Në transfer përball Turbinit, një trajner shkodran që do të jetë përball, një mbrojtës i një cilësisë të lartë për futbollin shqiptar. Çfarë përballje pret përball skuadrës së Turbinit? Do të jetë një ndeshje mjaft e vështirë, por do të jetë një ndeshje që vlen 3 pikë si gjitha të tjerat. Profesor Elvinin e njoh, e kam pasur trajner edhe tek U19-a e Vllaznisë. E di që është një trajner që kërkon një mbrojtje solide. Unë e parashikoj si një ndeshje shumë vështirë. Shpresoj shumë që të kemi edhe në fatin e Erzenit që të japim mundësi edhe alternativave nga fillimi. Por gjithsesi, si do qoftë, ne do shkojmë atje për 3 pikë. Tani këto janë ato ngacmime në distancë Erzeni Bylis, edhe presidenti ka plane, i reagoi për sa i përket asaj ndeshje. Ersil, nuk jam dëgjuar për në dijenit të alternativat e Turbinit, 11 lojtarë ishin në fushë. Gjithsesi, mbetet për të parë përballja e kësaj jave, është një ndeshje e fortë, duhet thënë, për pozitat që po merr skuadra e Turbinit në tabelën e klasifikimit, por edhe për atë që ka paraqitur deri në këtë moment. 3 gola ka pësuar, 2 ja ka realizuar skuadra e Erzenit. Gjetët çelësin e suksesit te ky Turbin, gjetët mënyrën se si shënohen golat, por po e tregove do ta mësoj Qardaku tani. Është një ekip mjaft kompakt në fazën mbrojtëse që duket dhe nga ndeshjet e zhvilluara ku ka pësuar vetëm 3 gola. Në fakt ndeshja ishte shumë e vështirë me Turbinin kur luajtëm ne. Shënuam pas një kundërsulmi dhe pastaj çdo gjë u bë më lehtë për ne. Goli i dytë ishte një silure Gjullo Mehmetit dhe pastaj çdo gjë ishte menaxhimi i rezultatit. Mirë. Mbetet për të parë përballja e kësaj jave mes skuadrave të Turbinit dhe Bylisit. Ne do t'ju njohim në fund të emisionit edhe me javën e 12 të kategorisë së parë, ku do të ketë sfida interesante dhe sfida që mund ta fusin kampionatin në një tjetër rrjedh. Mirë, do ndalim i pak për të folur për dy skuadranat që kemi sot në studio, dy futbollistë. Asnjëri prej tyre nuk është pjesë e Vllaznisë, të dy luajnë në qytete të ndryshme dhe japin kontribute për klube të ndryshme. Por fillimisht unë do t'ju ftoj të ndjekim një klip me golat që kanë realizuar të dy futbolistët gjatë këtij sezoni në kategorinë e parë, më pas për të kthyer me pyetësorin.
Rikthemi në studio, ka qenë klipi me golat e të dy futbolistëve që kanë realizuar gjatë këtij kampionati, por janë vetëm 11 javë, janë dhe 19 javë të tjera të mbetura për të mbyllur kampionatin dhe mundsojm shumë gola si nga Qardaku ashtu edhe nga Ymeri. Tani kemi një pyetësor, pyetjet do të jenë të njëjta për të dy, meqë të dy jeni lojtarë Shkodran. Fillimisht do ta nisim me përgjigjet e Ymerit, pastaj me përgjigjen e Qardakut. Shkodrani më i mirë nga të dy, në fush, se pastaj për pjesën tjetër. Se cili ka rolin e vetë, unë jam një mesfushor që ndërë nërsa kjo është një sfilmuë skrau, me që është me vogël Qardaku. Unë mendoj që nuk mund të hedhë asë njerë poshtë eksperiencen e Ersilit edhe ndeshjet që ka një Super League, kështu që... Diplomati Shkodrani në përgjigje. Kjo është e gjitha. Pse nuk luani për Vllaznin? Ndoshta një pyetje jo vetëm nga unë, por nga shumë dashamirës, ndoshta edhe nga tifozëri Shkodrane. Për Vllaznin, unë jam rritur tek Akademia Vllaznia deri në moshën 18 vjeçare. Pastaj kam kaluar në Vllaznin tek Veleçiku për një periudhë 6 muajore. Aty ndërpreva kontratë me Vllaznin dhe fillova për ekipin e Komtës. Ishte një zgjedhje e imja dhe drejtuesave të Vllaznis, pasi nuk më shikonin si një lojtar potencial për të arritur tek Vllaznia. Qardakut? Ndërsa për kundra si Ersilit, mu nuk më shtë ofru asë njëherë një kontrat, pavarësisht se gjithë mu kam dhënë maksimumin për ato në gjyra, por normal që ne jemi profesionistë dhe ne shojmë edhe karrieren tonë përveç se dëshirave që kemi. Dëshira ime normalisht që ka qenë që të vazhdoja me Vllaznin, por gjithashtu jam edhe shumë i lumtur që kam gjithë një ekip korrekt si Bylisi. Gjithsesi, ngjyrat edhe fanelen e Vllaznis unë e respektoj edhe kam për jetë në zemër, sepse jam rrit, kam kalu 10 vite shumë bukur aty. Ju pëlqen Vllaznia këtij sezoni në Super League? Këtë vit ka pas pak oscilacione në rezultate. Vitin e kaluar kishte një grup më kompakt dhe kishte shumë më shumë harmoni se këtë vit. Vitin e kaluar fin pa pretendime dhe arritën të fitonin Kupën e Shqipërisë. Këtë vit i kanë vënë pretendime vetes dhe të shohim përfundimin. Të thuash që mund dalin pa gjë? A dy ka prishmërit e më dha, i urej sukses e inshallah me ndonjë kupë dhe këtë sezon. I kam përcjell gjitha ndeshjet e Vllaznis dhe mendoj që ka një ekip shumë të mirë, thjesht besoj se i ka mungu konsolidimi pak edhe nga prurjet e reja, por si shifet në ndeshjet e fundit ka pas rezultatet mirë dhe shpresoj që të rikthehet sa më mirë edhe me pikë klasifikim më shumë afër dhe shpresoj shumë që të dali kampion. Skuadra më e mirë në kategorinë e parë? Erzeni. Bylisi. Rivalët tuaj? Bylis, Korab. Bylisi. Vetëm Bylisi është rivali juaj. Kush e fiton kampionati? Erzeni. Bylisi. Goli më i bukur që keni shënuar këtë sezon? Besoj goli kësa jave ndaj Butrintit. Dhe në drejtë nuk zgjell dot me satit Pogradecit edhe këtë ndeshën e fundit me Maliqin. Mendoj që të dy janë të bukur nga mënyra si janë shënu, por nuk mund të them njëherë. Goli që ka shijuar më shumë? Goli që më shijoi më shumë ishte goli ndaj Butrintit, pasi ishte një kushtet atmosferike ishin shumë qija dhe na dha qetësi për rezultatin. Ndërsa edhe për mua është këto dy golat e ndeshjes të fundit, pasi nga mënyra si vajti ndeshja, u barazum, edhe është shumë e vështirë që të rikthehesh, por rikthy me golin tim edhe besoj se ishin dy nga golat më të rëndësishëm që kam shënuar këtë sezon. Dëshira juaj, kujt skuadre doni të shënoni me patjetër këtë sezon? Çdo kundërshtari të Rallës. Gjithashtu edhe unë çdo ndeshje hy me synimin që të fitojmë fillimisht, pastaj të shënoj. Shpresoj që të shënoj sa më shumë ekipeve të mundem. Çdo gol vlen njësoj, si me Erzeni, si me ekipe të tjera. Vetëm shpresoj që të shënoj sa më shumë të ndihmoj ekipin, të arrijmë objektivin. Mbrojtësi më i vështirë për t'u kaluar?
Nuk jam një sulmues i mirëfill dhe se di them një emër fiks. Për Qardakun? Nuk e di them një emër fiks, por që di them që kategoria parë ka shumë që mbrojtësa të mirë, që din të vënë në vështirësi, por një emër konkret nuk e di nëse mundem ta them. Idhulli juaj në futboll, shpesh gjithë edhe ne kur kemi luajtur fëmijë, kemi patur në një idhull. Frank Lampard. Si mesfushor. Po jo, po s'ke qenë në një me numërin 8, ke qenë gjithmonë me një numër tjetër. Qardaku? Ndërsa për mu idhulli im, jo vetëm nga ana se si e luan futbollin, por edhe nga ana e jetesës edhe se sa vlerëson në punën që bën, është Cristiano Ronaldo. Prandaj edhe numri 7? Jo, nuk ka lidhje thjesht. Atëherë, pse numri 7, pasi të dy e keni numër të preferuar? Të kam zakamajt për 3 vite numërin 7 dhe ishte një numër fati, s'kishte ndonjë kuptim. Ndërsa unë e kam majtë që i vogël në të gjitha zinxhiret e ekipeve të vllaznisë dhe kur kam marrë tek Bylisi, nuk e kam shpresë si dëshirë që ta mbaj, por më kanë respektuar, si të them, edhe më kanë dhënë vetë. Mirë, fundi i kampionatit, Bylisi kampion ose Erzeni kampion dhe ju jo si goleshënues, apo ju si goleshënues dhe skuadrat mund t'je në vëndin e dytë? Këtë preferonit? Erzeni kampion. Normalisht që Bylisi kampion. Nëse Bylisi nuk del kampion, as golat e mi nuk vlejnë as shumë. Në fundin e sezonit, Ymeri dhe Qardaku, ku e shohin veten, çfarë presin? Në kategorinë superiore, bashkë me Erzenin. A dhe unë në kategorinë superiore. Objektivat qarta për të dy futbolistët, i urojmë shumë suksese, ndoshta Marini mund të ketë ndonjë pyetje. Jo, më pëlqyen përgjigjet, edhe pse ishin partizan të flakt në mbrojtjes skuadrave të tyre, dhe doja që të kishte diçka më intriguese në përmjet përgjigje, me gjitha të nuk mendoj si i kanë shijuar vetëm golat e radhës të tyre, kam pas dhe golat tjerë në karjera, apo në backgroundën e tyre që i kanë shijuar më shumë se sa golat e radhës. Mirë, mbyllim diskutimin, kemi folur dhe për dy lojtarët në një pyetje, dy shkodranë të cilët e kemi patur në studio, ndoshta një ditë mund t'i shohim të dy në një skuadër dhe ndoshta mund t'i shohim për ngjyrat kuqe e blu për skuadrën e vllaznisë, aty ku kanë hedhur hapat e para të karrierës së tyre. Mirë, është momenti për të ndalur tek skuadrat e tjera, tek ndeshjet e tjera, fitoria e skuadrës së Shkumbinit në transfert përball Turbinës, fitoria e Pogradecit me përmbysje ndaj skuadrës së Apoloninë, barazimi mes Burrelit dhe skuadrës së Lushnjës, takimi i zhvilluar në qytetin e Burrelit, gjithashtu edhe takimi i fundit që përmbyll 8 ndeshjet e kësaj jave të 11 të kategorisë parë të futbollit, ka qenë fitoria e Besës në shtëpi me rezultatin 2-1. Ndjekim kronikat nga Erkan Çutra. Pas humbjes në mesjavë ndaj Turbinës, Besa rikthehet tek fitoria. Në moçalin e luzit, kavajësit fitojnë ndaj Tomorit me shifrat 2-1. Terreni i rënduar nuk lejoi dy skuadra të prodhonin një futboll të bukur. Gola do të vinin në pjesën e dytë. Edmond Hoxha në minutën e 52 do të shënonte golin e avantazhit, ndërkohë Ruço për Beradasi do të shënonte në të 85-ën. Barazimi nuk i bënte punë dy skuadrave, por Besa do nderonte një mbrojtës si Skerdian Perja në minutën e 91. Futbolisti do të tregojë sakt duke egzaltuar të gjithë stolin kavajas. 3 pikë të rëndësishme që e mbajnë skuadrën e Besës në vendin e 5 në kuotën e 18 pikëve. Një skuadër që po tregon luhatje në këtë kampionat është Shkumbini. Pas 5 ndeshjeve rradhëzi pa fitore, këtë herë peqinasit fitojnë ndaj Turbinës me shifra 2-1, për të mos harruar se në mesjavë fituan ndaj Bylisit. O nu vetëm disa sekonda para përfundimit të pjesës së parë, do të shënonte për Shkumbinin, duke dërguar skuadrën e tij në dhomat e zhveshjes me një moral më të lartë. Në fraksionin e dytë, Shkumbini do të shënonte në minutën e 89 me anë të dushajt, duke dhënë gjetësi kampit peqinas. Megjithatë, në minutën e 94, Hasani do të shënonte për Turbinën, por vetëm kaq. Shkumbini merr 3 pikë të vlefshme, që ngjisin kështu në vendin e 6 në kuotën e 17 pikëve. Borelli Lushnja, takimi luajtur në Liri Ballabani, përfundoi me shifra 0-0. Një rezultat i tillë nuk i bën punë asnjë prej dy skuadrave, duke u futur kështu në një mini krizë. Skuadra matiane shkon në 4 ndeshje rradhëzi pa fitore dhe sheh klasifikimin të largohet gjithnjë më shumë. Rastet nuk munguan, sidomos nga Çema Branica, por dysha e sulmit të Burrelit nuk kishte konkret në rastet që ju serviron. Sa i përket Lushnjës, kriza është evidente. Për të mos thënë që fitoria e fundit daton më 23 tetor ndaj Beslidhjes, pavarësisht se tentuan në disa momente të shënonin,
Mish largohen nga Burrelli me vetëm një pikë. Nga kriza e lushnjës në atë të Apoloninë, dy skuadra që në gjithë këto vite kanë patur një statur të fort në këtë kategori, tani detyrohen të mbijetojnë. Skuadra fjerake mundet me përmbysje nga Pogradeci, Krasniqi në minutën e 12 do të shënonte për skuadrën e Kanarsës, por në pjesën e dytë, Toplari në minutën e 57 dhe Shyti në të 77-ën i dhanë suksesin e merituar Pogradecit. Rikthehemi në studio dhe do ta nis nga një fjali e redaktorit Erkan Çutra në Moçalin e Luzit. E kemi kritikuar atë fush për problematikën që ka, ndërkohë sot shohim një fush e cila vetëm për futbol nuk mund tjetë e përshtatshme. Jo, më erdhi keq ndoshta dhe të vret dhe syt nga kronika ajo që pam aty. Në vitin 2021 që luhet futbolli në fush të tillë është totalisht e papranueshme, por me sa duket drejtuesit e Besës i kanë mundësitë shumë të kufizuara për të kontraktuar me një fush tjetër me ato që mund të kenë afër, edhe kjo vështirësi bën ata që luajnë te kjo fush. Nuk më flitet më për futboll në këtë lloj terreni, ku nuk ka lidhje fare asgjë me futbollin, por ndoshta me dy luftimet fizike duket si një luftë gladiatorësh sa një lloj futbolli. Marini, çfarë mund t'i kërkoj në rastin konkret Dorian Bubeqi, trajneri i skuadrës së Besës, lojtarëve të tij dhe në krahun tjetër Klevis Dalipi tek skuadra e Tomorit? Në pikërisht pra e thash, shohim dhe vizimi në drejtim të futbollit është bërë ribër. Në drejtim të pjesës futbollistike, të luajturit me top, trajnerët nuk kanë çfarë kërkojnë fare. Aty është një terren ku çdo gjë bazohet te fitimi i dueleve, te forca fizike. Edhe siç e shikojmë edhe këtu, si në ndeshjet e tjera, duket sikur janë dy ndeshje, po është një, pasi kanë ndryruar fanellët. Edhe këtu vazhdon shënohet me goditje standarde. Janë momente të cilat mund të vinë vetëm si rezultat i goditjes standarde, po le të themi episode të veçanta, sepse për futboll të luetur në këtë terren nuk besoj që bëhet fjalë. Është e dhimbshme për syt, nuk ka koment për të parë një. Kujt i shërben ky futboll, Marini? Po ky nuk i shërben askujt, por sepse edhe t'ia tregosh fëmijëve të vegjël për të parë një ndeshje futbolli, besoj që është absurde. Diçka lidhet me negativitetin që përcjell kjo lloj pamje te brezat, te ato që kanë dëshirë dhe kanë ëndër të luajnë futboll. Në vërtet jepi mesazh shumë të keq ky terreni, por gjithashtu duhet i bëjmë kritika të mëdha pushtetet vendore që administrojnë terrenet sportive në Shqipëri, që për të mos folur për stadiumin e Besës, pasaj që është një histori në vete. Jo, sepse ky vend nuk ka halle dhe ka probleme të tjera që janë zgjidhur dhe e ka ngeli fundit problemi i futbollit, por futbolli është një sport i më popullor në Shqipëri, kështu që mendoj që këto pushtetet vendore, bashkitë respektive, duhet të kenë shumë kujdes për të ndërtuar dhe për të ofruar atë që shumë fëmijë kanë ëndër sot, mundësinë që të stërviten e të luajnë në terrene të paktën në linjë me atë që ndodh sot në gjithë Evropën. Jemi një vend që ndodhemi në zemër të Evropës dhe e përsëritur është e papranueshme që në vitin 2021 ne të na serviren pamje të kësaj natyre. Qardaku, kur shet terrene të tilla, ju i prekni të gjitha fushat, mund të kërkohet nga ana e trajnerit cilësi? Kur shef terrene të tilla, normal që vetëm për futboll nuk bëhet. Ose një pyetje më saktë, më e drejtë për drejtë. Çfarë ju thot trajneri në momentin që do shkoni të luani në një terren të tillë? Çfarë ju kërkon? Normalisht në kështu terrenesh duhet vetëm forcë fizike edhe të shfrytëzosh standardet, të lush me topa lart sepse poshtë është e pamundur. Normal që janë pamje shumë tuta, por këtu jemi dhe ajo që ka na servirat aty duhet lozim. Si që tha dhe menageri, duhet normal që është edhe pak faj i pushteteve vendore, por gjithsesi ne jemi sportistë, ne i paguemi për këtë punë dhe do luajmë aty ku vendoset ndeshja. Ymeri, sa e dëmton karrierën një terreni i tillë, ose sa mund ta dëmtoj skuadrën në objektivat që ka? Në këtë lloj terrenesh nuk bëhet fjalë për sport në as taktika, thjesht në këtë lloj terrenesh trajneri thot zemrën fush edhe përqendrim 100% në çdo moment. Ekipet që kanë këtë lloj terrenesh, siç është edhe Besa Kavajës, vuajnë shumë për pikët.
e veta të marrin çdo fitore në shtëpi. Kjo penalizon shumë edhe ekipin e Kavajës. Gjithashtu edhe ne të tjerët kur shkojmë të luajmë atje për të siguruar pikët si udhues. Janë terrene që vetëm për futboll nuk mund flitet, gjithçka mund të ndodhë, shojmë sa vështirësi. Kanë lojtarët e dy ekipeve në rastin konkret të Besës dhe skuadrës të Tomorit, një përgjegjësi e klubeve, një përgjegjësi e pushtetit vendor, pushtetit lokal, atë që tha dhe Marini, por një përgjegjësi edhe Federatës Shqiptare të Futbollit. Ndoshta duhet ketë rregullta më strikte, të paktën për terrenet, të paktën për terrenet ku zhvillohen ndeshjet e fundjavës, duhet ketë cilësi. Duhet ketë fushat të cilat të sigurojnë të paktën ambientin dhe terrenin e përshtatshëm për zhvillimin e një ndeshje futbolli. Pasi terrenet të tilla, dimri është i gjatë, jemi në prag të dimrit dhe është shumë e vështirë për të parë nëse do të kemi ndeshje futbolli, mund ndodhë që mund kemi ndeshje të shtyra, por asnjë nuk i shërben as futbollit dhe asaj që skuadrat apo lojtarët do të mundohen të paraqesin në fushën e lojës. Shpresojmë që Federata Shqiptare e Futbollit edhe komponentet e tjerë të kthejnë një sy, të kthejnë një vëmendje drejt terreneve sportive të paktën për të plotësuar kushtet më minimale terrenin për të zhvilluar një ndeshje futbolli. Mirë, i kthehemi rëndësive që kanë fitoret për njërën skuadrë, por edhe humbja për skuadrën tjetër. Në rastin konkret, Besa dhe Tomori, skuadra që nuk po tregojnë qëndrueshmëri. Besa rikthehet tek fitoria pas hapit falës mes javë, ndërkohë që katër ndeshje pa humbje Tomori. Të dyja skuadrat po tregojnë luhatje, ndoshta do të jetë ky kampionati të dyjave. Këte shënimet e mija këtu për skuadrën e Tomorit e kam lënë pa një përcaktim, por e kam vënë disa pikpyetje. Është një skuadrë që vërtet krijon ndonjëherë pikpyetje. Është një skuadrë që pasi fiton me 5 gola, ka në i hap fals si i natyrës. Mos ka bëjt 13 gola në 3 javë? Po pra, është një skuadrë që vërtet të surprizon, si duket trajneri Dalipi akoma nuk e ka inkuadruar, le të themi, totalisht kompaksin e kësaj skuadre. Edhe pse për ndeshjen në fjalë me të drejtën në ato lloj terreni të tre rezultatet janë të pranueshme, mund ta humbasi kushdo aty me batutën e Real Madridit, meqenëse është vështirë që të imagjinosh një fitore të skuadrës të madhe. Megjithatë më ka bërë përshtypje kjo lloj le të themi mos kompaksie dhe ky lloj oscilacioni që her pas here na jep skuadra e Tomorit Beratit. Ndoshta Besa me thënë drejtën e ka filluar disi keq, por në momentin caktuar tregon që ka potencialin për të kapur pak nga pak gjërat. Ne edhe këtu kemi pasur në studio edhe kapitenin Lidion Muça, i cili u shpreh bindur që skuadra të përmirësohet dhe po vjen le të themi në formën e saj më të mirë për të tentuar që të bashkangjitet trenit që po ecën me shpejtësi. Këtu i referohem skuadrave të Kreut që janë të tre të parat. Megjithatë, ka një disavantaj, sepse luajnë një fush të jetë amortizuar, një fush që për mua nuk plotësona standardet për të futbol normal, sepse të paktën në DNA-n time, ajo nuk i ka parametrat në 100% caktuar si fush me dimensionet sakta nga ato që FIFA përcakton për luajtur futbol. Por përveç se dimensionet, një fush e vogël ndodhet në kushte që nuk mund të bëndë me fjallë për futbol, nuk mund të aplikosh një futbol në teren që nuk ka asë barin, jo më pjesë të tjera. Keqardhja tjetër është që skuadra Besa nuk ka mundësi që të ketë avantajin për të luajtur në stadiumin e vetë, që gjithashtu është të jetë amortizuar, është i lënë bazdore në harres komplet nga pushtetit lokal, po gjithashtu dhe fusha stërvitore e tyre, dhe fusha stërvitore, që është ndërtuar me barë artificial dhe ajo nuk i lejon ata që të luajnë sepse nuk plotëson kushtet, është amortizuar te jetë edhe aty tapeti i barit. Kështu që më vjen keq që një skuadër, ndoshta presidenca bën ato investimet e saj dhe sforcot e saj për ta mbajtur në këmbë një skuadër, nuk ka mundësinë që të shprehë të paktën një lloj futbolli edhe për të parë vërtet potencialin që mund të ketë. Qardaku, nuk jeni përballur as me Tomorin dhe as Besën, sa jini këto kundërshtar? Tomorin e njohim sepse kemi zhvillu 2 miqësore në fazën përgatitore dhe besoj që është një ekip shumë i mirë dhe cilësor, me lojtarë cilësor. Ndërsa për Besën, kemi pak DNA, por besoj se në bazë të klasifikimit ka arrit marrit disa pik të mira, por edhe ka arrit fitoj me disa kundërshtar që nuk janë as pak të letë, edhe besoj që edhe Besa është një ekip për të vlerësu. Ymeri, ishin skuadrat pretendente në fillimin e sezonit, por
nuk ka qenë kampionati si duhet, si për skuadrën e Besa ashtu dhe për Tomorin. Me Tomorin kemi fituar në mesjavë, ndërkohë me Besa nuk jeni përballur. I sherr rival këto dy ekipe? Duke parë kampionatin që është më të lësh pikë në çdo fush, normalisht që ne shohim ndeshjet tona, pastaj rivalet. Janë dy rival të fortë që kanë në përbërë shumë lojtarë të mirë dhe me shumë cilësi. Ndaj Beratit ishte një ndeshje shumë e luftuar ku një goditje standarde vendosi ndeshjen. Kjo tregon që një episod, një ndeshje mjaft e luftuar. Mirë, e mbyllim diskutimin për këto dy skuadra, dy nga ekipet që në fillimin e kampionatit janë parë se skuadra pretendente, por gjërat nuk kanë shkuar si duhet deri në këtë javë të 11. Gjithsesi janë aty dhe ndoshta mund të bëjnë keq ose ndoshta mund t'i afrohen në skuadrave dhe mund të jenë konkurruese pasi janë edhe 19 javë të mbetura. Shkojmë për të diskutuar në këto momente pak për fitoren e Pogradecit përmbys Apoloninë. Fitore karakteri ajo e skuadrës pogradecare. Unë do të thoja më shumë se fitore karakteri, një fitore eksperiente, sepse lojtarët e Pogradecit kanë një eksperiencë më të madhe se lojtarët e Apoloninë. Mosha e tyre relativisht mesatare është më e lartë se le të themi këta pionerët në tonë të Apoloninë që kemi diskutuar, është një klub me politika të caktuara për zhvillimin e elementëve të rinj dhe mundësinë e dhënies luajtorit futboll të këtyre djemve të rinj. Nga informacionet që kam folur me një nga drejtuesit e Apoloninës, kanë qenë të kënaqur për mënyrën se si zhvillon ndeshje, po kam pas probleme në aspektin defensiv, sepse u ka munguar një nga mbrojtësat kryesorë që është Repaj, i cili ka bërë shumë mirë në bashkëpunim me Diop. Dhe një tjetër Shkodran, apo? Po, një tjetër Shkodran, edhe pse ai ishte në moshë relativisht të re, po ndihet si një lloj veterani të temi, sepse vjet ka luajtur më shumë se 20 ndeshje në kategorinë superiore, si vjet ka pas një kompaktësi të mirë me mbrojtësin tjetër Diop, por në këtë pozicion ka luajtur Aslanaj, që është një datinë 2001, akoma më i ri se ta dhe ndjem të rinë, ndoshta në këtë pozicion kam pak probleme për të pasur formën që pretendojnë trajnerët. Eri përsëris më është dukur më shumë një fitore eksperiencë nga anë e Pogradecit, edhe pse ka qenë Apolonia që ka kaluar në avantazh, edhe besoj që diferencën në këtë ndeshje do të ketë bërë Shkullaku, që një nga ata lojtarë që të krijojnë shumë probleme, sepse është lojtar i shpejtë driblues, lojtar që njeh shumë mirë të kategori dhe gjithmonë ka dhënë maksimumin sa herë për ka luajtur te Pogradeci. Gjithsesi këtu luhet futboll. Patjetër, fusha e Pogradecit është një nga fushat më të mira, jo vetëm në kategorinë e parë, por edhe në kategori superiore ka mund të konkurrojë denjësisht për të pas stadiumin e vet. Ka qenë historikisht në memorien time një nga fushat më të mira në Shqipëri. Të ka habitur Shkumbini, kalojmë tek përballja Shkumbini Turbinë, 6 pikë në 2 javë, më saktë brenda 4 ditëve 6 pikë. Duket si një skuadër momentale skuadra e Shkumbinit. Është një surprizë mbas asaj furtunës që i ndodhi Shkumbinit kur pësoi disa disfata rresht, sidomos ajo e famshme me goleadën e Tomorit brenda në shtëpinë e vet. Por dy fitore rresht e bëjnë atë thash një surprizë mbas asaj furtune të psuar. Dy fitore rresht, sidomos kjo e fundit e fituar kundër Turbinës që në gjykimin tim, në opinin tim, pothuajse ka të njëjtin nivel le të themi futbolli me skuadrën e Shkumbinit, por si duket skuadra e Pashjes është më e konsoliduar nga ana mentale, sepse ndonjëherë diferencat e bën edhe faktori psikologjik. Kur vjen mbasi fitore, gjithmonë të fitosh, ndihmon të fitosh edhe ndeshjen tjetër dhe ky mund të jetë një nga faktorët që e ka bërë Shkumbinit të fitojë ndeshjen tjetër. Tani unë dua t'i pyes dhe Qardakun dhe Ymerit. Është skuadra që ka fituar përballë Bylisit dhe përballë Erzenit. Janë të dy skuadrat që kanë pësuar humbje në atë fushë, në atë stadium. Çfarë ekipi është Shkumbini? Shkumbini, përveç se terreni sportiv, mendoj që nuk është as pak i përshtatshëm për futbollin që Bylisi luan, por mendoj që edhe ka një ekip me disa pika shumë forta, si për shembull Sulmin e ka një repart shumë fort, edhe besoj se ajo ka ndihmuar, mbase edhe tifozeria, pak terreni, siç e thash, ndërsa në ndeshjen me ne, ndeshjen direkte që kishim bashk, unë t'i thash edhe disa nga komponentet që ndikuan në humbjen tonë, pa dashur të ulësh meritat e skuadrës së Shkumbinit. Ymeri, keni pësuar një humbje, Nevili në emision ka thënë që ndoshta është ai momenti dhe ajo
si të thua shpengu që kemi, a e humbi për balë Shkumbinit, këtë gjë ka thënë dhe Gjulio Mehmeti. Unë mendoj si eshtë ishte një ditë jo ekipit të Erzenit të ndeshe. Po Shkumbini është një ekip që... është një ekip fushë që të jep mundësin të luash ashpër me ekipin e Shkumbinit, sepse atë dhe mënyrë e ka në fushën e ti. Tifozërinë e ka në kra dhe të motivojnë maksimum. Por për ne në atë neshe ishte një ditë jo, pasi çdo gjë nuk përshkojnë të si shduhet. Një Shkumbin që këtë javë do të ketë një transfer të përballë Beslidhjes. Mirë, takimi fundit që nuk kemi diskutuar është barazimi i Burrelit me Lushnjën, një barazim 0-0 Marini, që duke si shërben më shumë Lushnjës për situatën dhe gjërat kur janë të dyja skuadrat. Por Lushnjës si shërben pika, po sa pikpyetje ngre ky rezultat për skuadrën e Burrelit? Për skuadrën e Patushit. Mendoj që skuadra e Patushit vazhdon një farë zhgënjimi le të themi në këtë drejtim. Kishim shumë pritshmëri, por rezultatet nuk na tregojnë ato pritshmëri që kemi pas ne. Kështu që fjala zhgënjim besoj do të ishte e dura për këtë skuadër. Ndërsa Lushnja ka fituar një pikë, ishte një skuadër me shumë problematike, ku ne kemi thënë që është ndërtuar edhe keq në fillim të sezonit, vetë pozicioni me 10 pikë e 4-ta nga fundi, tregon që është në atë grupin e tyre skuadrave që do jetë në këtë vorbullën e skuadrave që luftojnë për mbijetesë. Besoj që ka humbur Burreli 2 pikë, dhe Lushnja është ajo që ka fituar një pikë në këtë përballje. Dhe një pyetje të fundit, Marini, Maliqi, vendi fundit 6 pik, Turbina 7 pik, vendi para fundit, Vora 8 pik, vendi 14, Lushnja 10 pik, vendi 13. Nëse kampionati mbyllej sot, janë 4 skuadra që automatikisht bien një kategori më poshtë. Duke parë emrat, duke parë cilësinë e skuadrave, organikën që kanë, por duhet llogaritur dhe ndërhyrjet që mund të bëhen në mercatin e janarit, i shek këto 4 skuadra më të rrezikuara apo ndoshta Lushnjën e përjashton nga rreziku shumë i madh? Nuk besoj që, sepse e thashë dhëmë përpara, është në grupin e skuadrave që është në vorbullën për të luftuar qëndrimin e kategorinë. Sa do ndërhyrjet bëhen, e dim shumë mirë që tregu i transferime në muajin janar nuk ofron shumë, ose për thënë ndeshmërisht nuk ofron asgjë, sidomos për skuadrat e kategorisë parë që buxhetin e kanë shumë të limituar, apo flasim gjithmonë për skuadra të cilat varen shumica nga njësitë vendore, nga pushteti vendor, po dhe ato që mund të kenë aksioner privat nuk i kanë le të themi potencialin ekonomik për të ndërhyrë fuqishëm në janar. Ndoshta Bylis e Erzeni që përgatisin mendërisht edhe veten e tyre për të qenë superiore mund të kenë synime për të përforcuar në janar, po skuadrat e vendit fundit, sidomos Vora, Turbina dhe Maliqi, më duken shumë pak ose të vogla, le të themi, për të bërë ndryshime të tilla që mund të drejtojnë ato drejt një lufte më të fortë sportive që të kenë mundësi për të luftuar shumë fort për qëndrimin e kategorisë. I qartë, Marini, bëj një korrigjim, Beslidhja nuk ka përballjen me Shkumbinin. Shkumbini këtë javë pret në shtëpi skuadrën e Pogradecit kërkojnë ndjes për një lapsus. Tabela për javën e 12 është kjo: Apolonia, Korabi, Shkumbini, Pogradeci, Maliqi, Turbina, Tërbuni, Bylis, Tomori, Beslidhja, Butrinti, Besa, Vora, Burreli dhe Erzeni, Lushnja. Kjo është, nuk është kjo e saktë, regjia e hoqi më njëherë tabelën. Erzeni, Lushnja, prisni skuadrën e Lushnjës këtë javë. Është një ekip që në klasifikim nuk ka shumë pikë, por kjo nuk do të thotë asgjë për ne, pasi ne do të përgatitemi maksimalisht, e vlerësojmë Lushnjën pavarësisht pikëve që ka, dhe si çdo ekip edhe Lushnja vlen 3 pikë. Transfert e largët për ballë skuadrës së Tërbunit, do të nisen 2 ditë përpara? Jo, ne do nisemi një ditë para, do grumbullohemi dhe shpresoj që të dalim faqe bardh nga aty. Marini, besoj Tërbuni Bylis është ajo ndeshje që do të veçoje? Kemi përballje. Apolonia, Korabi, një tjetër përballje? Jo, Tërbuni Bylis, sepse më intrigon shumë përballja mbrojtjes fort me Sulmin e Mirë. Unë jam kurioz, shikoj si do përplaset Qardaku me shokët e vetë repartit te kjo skuadra që ka pësuar vetëm 3 gola. Këtu do të duket soliditeti defensiv i Tërbunit, po gjithashtu edhe pjesa ofensive e Bylis.
Erzeni ka një ndeshje relativisht të paktën për mua në letër që mund të jetë shumë e kalueshme me gjithë problemet që kemi lushnjë, nuk dyshoj që cilëtiti që kanë lojtarët e Erzenit do ta vënë diskutim fitoren me lushnjën, jo vetëm për çështjet e tyre kualitative, por mendoj për këtë vazhdimsinë që kanë gjetur të javën e fundit për të ecur përpara. Mirë, kemi mbritur në fund të emisionit të Hëna Sportive për mbrëmjen e sotme. Kemi diskutuar për javën e 11, por edhe për javën e 10 të kategorisë së parë. Kemi folur me Qardakun dhe Ymerin për skuadrat e Bylisit dhe Erzenit, objektivat personal, por edhe me skuadrat e tyre. Ju falenderoj si Ymerin ashtu edhe Qardakun, shumë suksese. Faleminderit Elton Marini. Miq, ne do të shihemi sërish të hënën e ardhshme për diskutuar për kategorinë e parë të futbollit dal-ngadal. Kampionati po futet në rrjedh dhe skuadrat po pozicionohen për objektivat që kanë në këtë sezon në këtë kategori. Ju kujtoj që në mbrëmje në orën 20:40 do të jetë rubrika sportive për gjithçka ka ndodhur në kategorinë superiore në javën e 10, ku ka patur rezultate surprizë, por edhe trajner të larguar. Pas Martinit është radha Gugash Maganit për të shkëputur marrëdhënien me skuadrën e Ignatias. Në javën e 10, dy trajner të larguar. Gjithçka në rubrika sportive me kolegen Dygerta Sako sot në mbrëmjen e 20:40. Bashkë do të shihemi të hënën e ardhshme. Shikim të këndshëm.